Nuk kanë fund protestat ndaj qeverisë izraelite të drejtuar nga Benjamin Netanyahu, pasi ky fundi duket se nuk dëshiron fundin e luftës me Hamas. Pas vrasjes së disa prej pengjeve nga Hamas, protestat anti-Netanyahut sa vinë rriten, ashtu si dhe zemrimi i izraelitëve. Një protestë e madhe u mbajt mbrëmjen e së shtunës, ku mijëra njerëz dolën në rrugët e Izraelit për lirimin e pengjeve që mbahen nga Hamasi dhe kundër kryeministrit Netanyahu, i cili sipas shumë prej tyre nuk ka bërë sa duhet për këtë çështje. Sipas organizatorëve, vetëm në Tel Aviv dolën në protestë mbi 500 mijë qytetar, teksa protestohej në të njëjtën kohë edhe në Jeruzalem, Haifa dhe Kfar Saba, Beersheba, Netanya dhe Rishon Lezion. Kjo ishte një nga protestat më madhështore, çka pritet të sjellë një kthesë në qendrimet e Netanyahut për një armë pushim të mundshëm. Incidente të vogla shoqëruan manifestimet në disa qytete, ku policia arrestoi 10 protestues në Tel Aviv, të cilët tentuan të bllokojnë hyrjen në autostradën e Ayalon. Nga ana tjetër, Izraeli vijon sulmet në Gaza, ku deri më tani janë vrarë 10 mijë civil të pafajshëm, teksa sëmundjet e uria sa vinë e shtohen, duke marrë edhe jetë të pafajshme.